Të dashur shikues, jemi këtu me emisionin e Rodhës Muhabet me Arditin, ku të ftuar e kemi ish luftëtorin e Lirisë Ali Sejfajn. Ali, faleminderit që erdhën në studio. Faleminderit për ftesën, mirë si u gjej. Tu referova vetë si ish luftëtor, nuk e di se është titulli më i mirë që ki qef me... Po, mendoj që njeri, se cili njeri ka obligim të jetë luftëtor në atë që e bën, e tani më unë vazhdoj të jem ushtori gjelbër, mundohem të jem në shërbim të mjedisit, për arsye se veç ashtu kallëzohet dashnia dhe përkushtimi ndaj dhëut. Po kthehemi te lufta e vërtet, vitet 98-99. Kur je inkuadruar masporit dhe në çfarë moshe e kon? Kam qenë moshën 19 vjeçare, ka qenë pranvera e vitit 98. Mendoj që në moshën që kemi qenë ne në atë kohë, ushtar numër të konsiderueshëm ka qenë të moshës 17, 18, 19 dhe sot djemë të moshës e tila po vojzat, ti dërgosh në dyqan të apësh 100 euro të blenë diçka, ke frikë se mësi ka ndodhë diçka rrugës dheri sot këthen, po si shtot populli, koha i pjek njerëzit dhe gjeneratat. Nuk kemi qenë diçka të veçantë ne, për ka qenë koha, e koha i bën njerëzit të përshtatshëm për atë që ju duhet. Pro në rast një luftë hipotetike për sëri, mo nuk kena shumë e besun të një 19 vjeçore, se 20 vjeçore. Jo, unë mendoj që uroj të mos në ndodhë ajo, mirë po në rast se ndodhë, piqen kushtet dhe prapa jo gjenerat, është të gatshme se gjithë kënë botë, luftojnë dhe sakrifikojnë këtu gjenerata, jo njerëzit dhe pjekur moshë rritur, se pastaj jo familja, jo karjera, jo gruaja, jo fëmijet, jo më thash, dhe ju bëjnë gjithë llogari, ndërsa gjenerata e re nuk ju bëjnë shumë llogari, por gjaku, vrulli gjaku të ri, dhe besimi që kanë, i shtynë të bëjnë luftë dhe të bëjnë sakrifica. Po, cilë është dita ma specifike, ma rrezikshme që e keni kalu në luftë, është 12 prilli 1999, ku edhe jeni plagus? Jo, kemi kalu ditë dhe matë fështira edhe matë rrezikshme se që kanë qenë bartë i armatimit prej Shqipërie në Kosovë, apo në fronte në Vakësh dhe të ngjajshme, mirë po, unë jam besimtar dhe njeriu nuk mund të ikë caktimit. Ai ka qenë caktimi dhe fati për mu, mirë po kanë qenë shumë beteja dhe shumë rrethona më të rrezikshme, sesa ajo dita kritike, dhe pse në ditë kritike kemi të plagosur dhjetra dhe të vrarë mbi 10 luftëtarë. Po, nëse nuk gabojnë 13 dëshmur që kanë rrahet ditë, po, kanë rrahet... Në fërsisht 20 plagosa. Po, kanë rrahet në datën 12, 12 dhe 13. A një konë ofër gjatë romjes ty një, po me nëja, keni po trupat? Jo, unë kam qenë ushtari i plagosur në mëngjesin e herë shumë rrathores 9:30, ata janë plagosur dhe janë vrarë më vonë gjatë asaj dite, në pëthuaj se në distancë më poshtë ose me lartë 100-200 metra nga pozicioni ku kam qenë unë me bashkëluftarë dhe mi. Po, pas plagosis keni shku në Zvicër për shërim, që është kalesi proces, që është po, depërtu dire atje? Kemi dalë njëherë në Bjeshk, më kanë barë qukë plagosum, pastaj në Maldzi, pastaj Shqipëri dhe nga Shqipëria, mendimin e njerëzve të familjes, për arsye se unë i kom taku një vëdije politike, për cilët nuk kam kërku ndimin e një formacioni ose fraksioni që nuk e ka mbështet luftën, dhe rrethi familjar, kryesisht vajzat e agjës babës dhe halam kanë ndimu që t'jem atje dhe që për pastaj trajtimet e tjera, për çka u jam falendru, se kjo dhe duhet ishte barë shtetërore, po me qënë se nuk kishim, ne jemi mësu barën t'ualem familjes dhe pastaj meritat t'i marim ne. Po, nëse e shet tash në formën e analizës atëherë, ku e kanë morë vedien 17-18 vjeqort për me ju bashkan gjitë luftës, do me thonë në lullëzimin e jetës tyne, ata me kondë gatshëm me edhe në jetën për atë dhe? Po në rëthona cilit kemi jetu, ne ka qenë geto. Mund themi është, tash të bashkë këtë krasi mund të kapin edhe për fjallë, ka është dukur e njëjtë sikur në Palestinë. Dhe mund, ka qenë e ngulfatur gjithë shka. Bile që unë më pyste, pse ka një Serbia luftën kur ka mund të rrejt polici ku do që të takoj, dhe mund, ti nuk e ke pas asë një të drejtë, s'ke pas drejtë jetë, ai ka pas mundësi të ndalë, ka pas mundësi të konfiskoj qka do, ka pas mundësi të qëndëroje që derin luftë, për fatë mirë janë rezervu nga kjo mundësi dhe një djalë apo një vajzëri. Mos harrojmë se ka pas edhe shumë vajza që ju kanë bashku luftë, jo në mosh aq tre, po një pjesë e tyre në mosh më të rritur. Domo ti
vetëmen shpresë, vetëmen derë, vetëm adresë, vetëmen mundësi, ka qenë ushtria shtrimtare të provohet fati për të fitu lirin, se nuk ka pas mundësi tjetër mbijetesë, dhe ajo i ka shty veshmas, 33-at që kam pas guxim, çkojnë drejt, drejt asaj dere. Nuk ka pas rrugë tjetër. Kushdo që e thot sot, ose mendon që ka pas e ka gabim, parësy se 25 vite po bëhen pas shlirimit, ne e shohim që akoma, ne shohim që akoma nuk jemi nda si duhet. Mirë po, është në punën e gjakut të rinis dhe veshmas të besimit shnosh që e ka pas popullata jon, populli kombi jon, edhe nëse nuk kanë qenë praktikus. Kam pas besim të fort në Zotin se fitoria ka me ndodhë, se liria ka me ardhë dhe se ka me undimu, se ka me undimu koncepti jon. Po, lufta nuk u konë masive për ka pjesëmarrje a shqiptarëve, do me thonë as 2% e atyne që kanë mujtë me luftu nuk kanë marrë pjesë atë. Që ka menen që kanë ndihu që mos me konë pjesëmarrës? A janë të ndomjet e fraksione, për shambull, Farku që kjo e tjera, a është mungesa e armatimit, a diçka tjetër? Po mendoj që prolongimi i kohës, që ne nuk kishim forcat armatosura, nuk kishim njësite, kaluan 10 vite që ne ishim zgjidh një rrugë, po them paqësore, se ajo nuk ka qenë rezistencë paqësore aktive, po ka qenë pasive, sepse s'kanë bërë demonstrata, s'kanë bërë asnjë aktivitet, përveç mund ta lavdëroj mësimin paralel, mësimi thanqin, mirë po, tani me një i shojmë edhe ato pasoja, mirë po, kure she fillet e luftës, kure she pastaj gjatë organizimit, Lidha Demokratike fatkeqësisht në nivel qendror dhe në nivel komunash, ka bo pengesë të jashtëzakonshme që lufta të ketë për mosat e duhura, kanë qenë edhe mungesa e financimit. Mirë për mua është fatkeqësi si burrat e moshës 50 vjeqare, derin moshën e 65 vjeqare, janë numerikisht pa përfillshëm në luftë. Duket sikur kemi jetu në një epokë apo në një botë ku burrat e kësaj moshe nuk ekzistojnë. E njajtat nuk ndodhë të gratë. Mon, i kemi në qindra familje ku burat kanë refuzu, i kanë shau shtartë, kanë refuzu që dhonë konak, kanë refuzu të imbështesin, nonat, gjyshet, motrat, gratë, kanë jepë vëshmbathje, kanë këthy buk, kanë qepë roba, kanë la roba, dhonë, është krejtësisht e kundërta, e burra të asaj moshën, mendoj që ma shumë janë frigu, e pastaj rrugove në dhe lidhëkën e kam pas adres, se sa praktikisht që ka qenë e vërtita, sepse ka pas e numër të konsiderushëm edhe njerëzve që kanë mund t'jenë, ose kanë qenë me lidhëkën, ose kanë pas bindje për lidhëkën, po ju kanë bashku luftës. Fatkeqësisht, ne kemi pas më shumë se sa mos pjesëmarrje, kemi pas propagandë kundër luftës, e ajo e ka dëmtu në esencë luftën për arsye se nuk kanë marrë pjesë njerëzit që kanë pas të kryer shërbimin ushtarak, kanë pas njohuri për armët, kanë pas njohuri si mund të bëhet lufta, po fatkeqësisht një numër i konsiderueshëm i tyre. Edhe jo oficerëve ushtarak. Sikur i kanë bë bisht kësaj pune, zaten edhe janë paguar në Shqipëri dhe në Perëndim, ku kanë qenë nga qeveria Bukushi, duke pritë që të bëjnë një organizim. Do shta kanë mendu që të bëjnë alternativë, mirë po në nuk e di kure kanë mendu ato, derisa Kosova DJ Flau ka ta kontributin e kanë pos minimal, e që njohurit e tyre profesionale, unë mendoj që do të ishin shumë dobishme, qoftë për trajnimin e ushtarve, njëkohësisht edhe për drejtimin e brigada të formacionet të ndryshme, apo edhe betejau, kur ne kishim me ta. Po, alikum dhe gju që edhe agjerushemi një konë ljuhë, dhe më këni luftu edhe të qenë agjerushem, bilin një profesor juj, Adem Geca, e ka përmend që një komen një stot shumë të rëzikshme edhe ato e këni gjithë rosin edhe këni bësë sëfër. A më në me nga të regu pak po, këtë gjorje? Kështu, me qënë se rakja këmë muhabet, një numër të konsideru shumë të ushtarve. Janë falë dhe kanë agjeru. Dhe kanë agjeru në krejtë Kosovë edhe gjatë vitit 98 dhe gjatë vitit 99. Lufta jo në ka qenë për shlirim. Dhe si besimtar e ke për obligim ti përgjigjesh atë dhejot. Asnjëri prej ushtarve që është falë ose është ka agjeru, nuk është rrudh prej dikuj zaten, njerëzit kanë pas qef kur të kanë pa të u falë se kanë shpresu që ti
domthonë në vendosmërinë tënde dhe në lidhjen tënde që ti e ke me Zotin. Unë isha tek profesori Adem në Konak, pasi kisha të lëviz në një territor tjetër dhe ishte ditë bajrami dhe siç ishte zakoni më shoqëronte dhe pasi ishte fal bajrami, ishte koha kur mund të falë bajrami, unë doja ta prishja me dy orë, nuk e disha vendin ku ne kalonim. Edhe si disha shtëpiat që mund të ishin serbëve dhe të malazezve, e profesori Adem e cuali si jem në zonë të rrezikshme, o prof. Pa e prish që tash në sabah, nuk e bëj një hap më atë. Besimin e kem pas shumë të fortë, edhe pse njohuri për fen. Edhe praktikimin ndoshta kemi pas shumë më të pakt, ama në tjetër nivel ka qenë imani që kemi pas atë. Atëherë nuk u konë që kjo që nëse folesh nuk je shqiptor, apo edhe në qështë tash këtë levizit e deqonit që po quhën e... Jo, mendoj që këta ma shumë janë, mediat i kanë trumbitu, këta e njerës për këqardhje, unë mendoj që këta ka nevoj edhe për psikologu, se disa raste edhe për psikiatër për arsysë, edhe familjet e tyre nuk së lëdirizohen me ta. Unë jam besimtar musliman, musë më pengon kush qëfar besimi zgjedh, se Allahu në Koran na ka thonë që në fen nuk ka dhunë, është qartësu e vërteta nga e kota, se cili mund të shkoj ku të doj, mirë po të pretendojnë që po kthejmë fjetë parve, atëherë nuk mund të kthejmë fjetë parve, për arsy se duhet bëhet pagan e në rast se të dëshirojnë në Kosovë. Për jashtimisht, katolik të Kosovës që një pjesë e konsiderushme janë tram nga zona e Mirdica apo zona të caktume të Shqipërisë, ne kemi qenë zonë ortodokse, dhe duhet bëhen ortodokse dhe të shkojnë në kishën e dyqanit, si është ai atje Irineja, si e ka emrin ai i faqeziu atje. Nuk po i tham faqezi si rezultat i besimit, po si sjellje që i ka që nuk e përfaqëson si duhet tolerancën ndërfetare, thjesht ta njerëz janë që qojnë pluhën. Këta nuk i shërbejnë kombit, çështu nuk i shërbehet kombit, toleranca fetare është veç rezultat e një pune i besimtarve musliman, sepse kanë qenë shumë fish, ma të mëdhenjë në numër, qovë në Kosovë, qovë në Shqipëri, së për flasë e në Maqedoni, mirë për ne e kemi ditë një punë. Ne shqiptarët i kemi kusheri, i kemi, nëse mund t'ju themi edhe vëllezër, gjaku, mirë po nuk na zavendësuhen me serbët dhe me të tjerët edhe në rasata i përkasin besimit tonë. Dhe njëkusisht që kushdo që i takon fesë muslimane, ne e kemi vla nga besimi, e që për shkak të kalumës që kemi pas me serbet, edhe si kur dëgjojmë që ndë njeri është të lëzu, nuk na e thot zamrat ta mirëpresim për faktin se lëndime tona një shekullore, apo të themi dy shekullore që nga largimi prej një faktit që u bë musliman. Po, pa dyshim për arsy se ne jemi besimtar. Dhe nëse Zoti e ka falë dikënd, ose e ka lënë derën e pendimit, të hapur, kush jemi ne që ta mbyllim atë derë. Mendoj që grupet si dëshoni dhe të ngjashme, janë grupe që qojnë pluhun, por nuk janë grupe që qojnë peshë në numra, dhe zaten për mua është e parënsishme sa veta dhe të ngelin këte apo andej. Unë jam besimtar për Zotin, mbi Koranin dhe profetet që i kanë zbrit librat dhe e kanë shpërnda fjallën e Zotit, nuk lodhe ma janë 10 milion shqiptar musliman, apo ngelen vetën. Mirë është që jemi shumë, po në rrasë e ne e mbesimtare dim që Allah mund të heku dhëzimin nga një vend, ta qoj në vend tjetër, apo ta zavendësoj një kombë, një popull me një popull tjetër, e unë mendoj që ajo e veçanta që e kanë shqiptarët e besimit islam, që në dalën nga krejt popujt e tjerë, është që ne, si shkum në Arabi, si shkum në Amerikë, si shkum në Evropë, si shkum në Kanada, po që jemë besimtarë, ne jemë besimtarë të palekundur dhe nuk në josh kultura, nuk në joshin devimet, nuk në josh epshi, e kjo është cilësi e natyrshmërisë, zate në për këtë ka mund të na zgjedhë, Zoti, që t'jemi populli më i madh në Evropë që i takojmë besimin islam. Alek, ku e pritet lirin, që shke ajo ndjenja kur e kuptove që tash veçert liria? Po, si thamar ditë, për mu ka qenë eron, për faktin se shumë bashkëlëvëtar, na u kanë vra në vigjile të lirisë, dhe mund na u kanë vra
një muaj, rrëth një muaj, në kam vro disa bashk luftetar, një muaj pëthuaj se me disa dit ofër shlirimit, në kam vro bashk luftetar cilë të kishin një vetë ma shumë. Qëka ndikaj, a kënë sulmet ma tosh, pra, a ke paguj destia e... Jo, tash të flasër për pej këti pozicioni për luften, për një kohë kur ushtria sebe ka pas mbi 100.000 policë dhe ushtar edhe serb lokal të armatosur, dhe ti është dosh të kalojnë në tanë ato zona, dhe ti është dosh të kursesh edhe municionin për arsye se asnjëri prej ushtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës nuk ka pas municion të mjaftueshëm për të luftu brenda një dite pa e kursy municionin. Mund ta them me përgjithësi të plot, përveç në Koshore, Pashtrik që kanë pas rrugën e furnizimit nga Shqipëria. Pjesa tjetër brenda e Kosovës, asnjëri prej ushtarëve s'ka mund t'i ketë 1000 fyshek. E 1000 fyshek nuk mjaftojnë për të luftu brenda dite, e me ata fyshek ushtarët e ushtrisë lirimtare kanë mund të luftojnë një muaj dhe një vit thjesht ose se çerta ajo vargu popullor e kur mbesin pa fyshek, barot e bojnë gjakun e vetë. Thjesht është dosht edhe mirujt edhe fyshekt. E po sa qatë menim që mirujt edhe pa tjetër është dosht mirujt se ka qenë kufiri mbyllur, ka qenë e pamundur për mu furnizu. Pas luftës Alek e reagu shumë me lidhur me listat e dëshmorëve, ku janë fry, apo dhe në të civil që janë fut në listat dëshmorëve. Pse menoni që u bokja dhe dëmton që ke luftën? Po mendoj që kjo dëmton të vërtetën historike dhe amnistën Serbinë, se nuk ka rëndësi për të ne të ke fundit atë do t'jenë 10 emra, 50, apo 100, ose që qoftë edhe ma shumë një listë dëshmorëve ose jo. Mirë po, se cili kom dhe se cili shtetë për krimit që i ka kry dikund, damkoset për ato që i ka bën ndaj civilve dhe nuk damkoset ndaj asaj që i ka bën ndaj ushtarve. Ne kemi disa raste ku kriminelet serb është përfundu procedura ose janë shpallë pafajshëm ose në munges të provash dhe të ngjajshme për faktin se për të akuzuarit, cilët kanë qenë, gjoja se i kanë vra, avokatet e tyre kanë prezentuar dëshmi që ata e kanë titullin dëshmor dhe ata kanë thonë ne nuk kemi vra civil, po ne nuk e kemi ditë që në kanë vra ushtar në balafaqimet me ne, e pastaj kjo është dyher padrejtësi, në radhë të parë ju bëhet padrejtësi viktima u civile që nuk kanë pas fuqi financiare, politike, apo ndonjë ndikim tjetër që t'ju ndroj statusi si që kanë ndru këtyre, dhe pastaj dëshmorëve që bashk me ta bëhet dikush që nuk ka qeni gatshëm ta bej atë sakrificë për liri. Po e përmend Ismet Bicaj, komandantin Burim Gurin, i cili ka ardhë nga Suedia, e kalon familjen në Suedi, dhe ka thonë në këtë territor kalojnë veç mbi mua të vdekur, dhe dikush që është vrat duke e lëshu lopen nga stolla, dikush që është vrat duke ik, ose ka nejt i ka prit civil, e flasim që kemi Muharrem Vutha, i cili me plag tona në trup, ka luftu mbi 2-3 javë tona e nuk është dërzu, nuk mund t'i krasosh se janë raste të pakrasume, pa dosht me nënçmu shenjtërinë e njeriut dhe pa dosht mja hub vlerën asnjonit prej aty një viktima o civile për arsye se shumë kush prej tyre ka mund t'jetë mësus i mirë, ka mund t'jetë bujk i mirë, ka mund t'jetë kujshi i mirë, ka mund t'jetë punëtor i mirë, ka mund t'jetë patriot i mirë, po jo të gjithve ju vinë mundësia dhe rrethonat të bëhen ushtar, apo mund të dali një pengesë që ti të mos jetë i gatshëm, po për çand dëshmor në kohën e luftës ushtrisë lirimtare, ti është dash të jesh ushtar, është dash të jesh të kesh pushkë, është dash të kesh uniform, se uniform gjithë nuk kam pas për arsye se s'kemi pas mundësi as të furnizojmë me uniforma, po të paktën është dash të kesh uniform ose të jesh i rrethuar në një pozicion, në një skuadër, në një tog, në një kompani të ngjashme. Po, pas luftës këna posë shumë qeverit ndryshme. Së fund me kemi një qeverit të re, që po e qenë mandotin, hera por që po e qenë mandotin dhe në fund. Këtë qeveria leke për kronë fillim, dërsa së fund me shumë reagime i kundërsoj. Cilat e nërsyet që i kundër edhe qysh është e performancën e soj brenda këti 4 vjeqori, në shkurë të tashbohen 4 vjetë? Unë e kom përkra mbi
8 vite rreth, po thuaj se me kohën kur ka qenë në mandatin e parë deri 9 vite. Për arsye se kam menduar që janë pjek kushtet që Kosovën ta drejtoj një djalë apo një vajzë re që nuk ka marrë pjesë në luftë, dikush që e dëgjon zonin qytetar, dikush që para së cilës kërkesë ndalet edhe rezonon logjikshëm. Mirë po, për mu është te përzhgënjyse fakti se kësaj qeverie nuk i bëjnë punë numrat, nuk i bëjnë punë as paret, as financat, dhe thjesht kjo është qeveria e parë që e qon mandatin deri në fund, që ka buxhet të mjaftueshëm që sa rrin me realizu asnjë projekt, që ka numra të mjaftueshëm ku vend dhe të gjitha ligjet i nxjerrin në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës, thjesht edhe sikur duhej të bëhej gor për t'ja huq, nuk do të besoja që mund t'ja huqin, që mund t'ja huqin kaq shumë. Unë kam pas pritje modeste, tu e ditë edhe pa përvojën e tyre, mirë po me gjithat, institucionet kanë qenë gati, administrata ka qenë gati, infrastruktura shkollore, shëndetësore, shumë qka është dashtë vetëm të mirë mbahet dhe të, së thotë populli, të meremetohet. Mirë po, nuk ka pas nevojë të bëjnë investime në autostrada dhe në gjajshme që shënë bo para prakisht, thjesht, i ka pas mjetet për t'i dhonë impact ekonomisë dhe zhvillimit, mirë po kanë dalë, kanë ngulfat gjithçka. Tani s'po flas se njerëzit pastaj mund të thënë zgjan as gjë të bardh. Në rast se ne themi për në veri ka pak progres, mirë po ai progres është i lëndueshëm. Në një rrethon mund të përmbyset. Mirë po nëse ai është sukses, që realisht çka po bëj përpjekje për t'ia lënë që është sukses, po them, qeveria nuk e ka një resor. I ka mbi 16 resore dhe atë resor po e lëm që Gjelali pas ka punu mirë. Ku janë 15 ministri tjera. Po flasim për shëndetësi akoma, në që ku kë presin pacientët që duhet të marrin kimioterapin, për javë të tëra ka munges. Ka munges të borna nga lista esenciale. Flasim për arsimin është më lëmë sa ka qenë, dhe më ka veç degradim. Flasim për policin, është premtu ligji për policin që ata dalin në 500 pas shumës kështës pas të 5 veqare, nuk është bërë asë një veprim. Nuk janë rritë pensionet për pleqt. Domthonë se cili veprim që është ndërmarrë. S'po flasim andaj si është sjell me veteranët e luftës dhe me të ngjajshme dhe veçmas. Si është sjell me komunitetin besimtar, s'po them musliman për arsye se numerikisht ne i takojmë kësaj bashkësie, thjesht është tall gjithkohën me ta për faktin se është ndal kur ka pas sezon, mirë po ka dal në parada, i kanë mbështet, ka nda Ministria e Kulturës fonde për ta, nuk e ka hequr udhëzimin për shamin, domthonë në se cilin primtim që e ka pas, asnjë nuk e ka mbajt, dhe e them kështu, është mbreti i shkeljes e primtimeve. A kanë pas qytetarët alternativë tjetër kur e kanë votu, pa dyshim që nuk kam pas, sepse për balli kam pas dy emra, Enver Hoxhaj dhe Abdullah Hoti, dhe që për mua është e habitshme si s'ka fitu në atë kusht 10%, sepse ata janë dy njerëzit ma jo popullor që i ka Kosova, mirë po kjo qeveri, si që është ajo batuta, atë plakun 90 vjeqarë që e kanë pyt, sa ishte e gjatë kjo jetë, thasit hysh për këtë dirë dhe dalësh për atë dirë. Kjo qeveri ka më mbet në kujtis me uren e Saradranit, e kjo ka pas mundësi që të mbetet në kujtis si qeveria më e mirë që e ka pas Kosova ndajherë, sepse i ka pas edhe numrat, sepse i ka pas edhe buxhetin, dhe për mu është e habitshme me çka do të garoj në zgjedhje, për arsye se çka duhet t'i dhom ne më shumë se sa shumicë parlamentare dhe buxhet të bollshëm që nuk di as ku t'i jap rrugë. E këtë heshtin për bashkimin kombëtar që e ka pas atëherë, ose heshtin tash e ka për uren e Ivrit, qysh po i shale? Po unë mendoj që në së cilin premtim që e ka pas veç premtim elektoral jo për ta realizu, për faktin se tani më dalin edhe deklarata që i ka dhonë në vitit 97-98, për arsye se edhe gjatë asaj kuaj ka qenë moshë rritur, ka qenë student, ka qenë mbi moshën 20 vjeqare, nuk ka qenë dakord me bashkimin kombëtar, nuk ka qenë domon, kjo ka qenë parull, si mbështjellja me flamur, dhe në them, me plisat bardhë dhe me flamur, mbështjellen ata që kanë
tur për të mbështjellë parasysh se flamuri nuk duhet të jetë lecë që na mbulojë marrët, po duhet të jetë simbol, cilin e mbojmë me nder dhe krenari, por jo ta qesim krave dhe ti mshefim njollat tona, thjesht edhe tek ura. Veprimet e tina janë populiste për arsye se dy ura janë në veri që janë të qarkullueshme dhe do duhet të insistohet tek marrveshja finale që ne të mos mbesim peng për arsye se në vazhdimësi thuhet në veri ka integrim. Në veri nuk ka integrim se asnjë qytetar i komunitetit serb s'ka marrë pjesë në zgjedhje ose kanë marrë pjesë fare pak. Thjesht Kosova edhe paraprakisht ka pas prezencë edhe policore, ka pas edhe dogana ngjashme. A ka në kuptimin infrastrukturor të shpërndam ma shumë institucione, tani që ka, mi po të mos harojmë për këto që ka ndodhë atje. Kosova është në sankcione dhe ka rrezik të na dyfishohen prap për një problem i cili nuk është zgjidhur, se sikur të kishim zgjidhur problemin e veriut dhe të ishim edhe 10 vite në sankcione, do të ishte pranueshme edhe papërballueshme. Po thjesht për diçka afat shkurt e që zaten është kryesisht për pojena politik, si thot populli quhet pluhen atje, ndërsa është ura e Badovcit që 2 vite që një qeveri normale dhe funksionale do mund ta përfundonte atë projekt për një muaj dhe të qarkullohej në rrugën për Gjilan. Po, e përmendet që s'ka mujt me i integru serbt, po s'o kanë diku, dhe më thonë, torgat, zgjedhja shqiptarëve, sekretar të komunave veriore, hopja imunit e tjera, që me u shkëpu, dhe më thonë, mitësia me aleat tonë, edhe s'o ka rrezik që me na braktis aleatet? Po, mendoj që nuk ka rrezik për me na braktis, nuk ka rrezik më na braktis aleatet, por arsye se këto janë interesa strategjike, nuk lidhen veç pak me mundësinë dhe fuqinë tonë, mirë po mund më na prolongu, për të gjithë si kemi prolongu, qoftë edhe për marrëveshjet që kemi pas të vitit 2013 dhe 2015, qoftë marrëveshjen për energjinë dhe ne mas 10 vite i zbatojmë marrëveshjet e njëjta edhe për këto 10 vite. Ne kemi mujt të avancojmë drejt integrimit në BE, kemi mujt të shfrytëzojmë qindra miliona, pas mos të miliarda nga instrumentet e para antarësimit. Krejt këto veprime, janë veprime sporadike, janë veprime që praktikisht nuk e përmisojnë kur gjo jetën e qytetarit, nuk ndikojnë kur gjo jetën tonë, nuk ndikojnë kur gjo në sigurinë e këti vendit, të shëshnisën për gjithësi, sepse nëse nuk ka grupe të armatosura që doli që kishte dhe mund të ketë edhe sote që nuk i din, mirë po ne shohim për dit edhe në Prishtinë duket sikur të jemi në Meksik, sikur të jemi në Meksik, gjujtje me armë, rrezikim të jetës njerëzve, vrasje, por që qeveria duhet bëj përpjekje të krijojë klimë bashkëpunimi, qoftë edhe me ndërkombëtarët dhe të gjejë një rrugë që është rruga më e pranueshme, për të bërë çat hap cilit kërkohet. Jo ne të bëjmë një veprim i cili veprim nesër ka më na kushtu dhe ka më pas pasoja. Po, këna pos gjithë ku e shumë tensione me serbet, qoftë sulme që ndodhin në Bojnsk, e tjera dhe më nëherë pas hera ka pos sulme ose djegje dhe turav. So ka gjosa që me pos për sëri luft? Po, ideja që ka luft dhe s'ka luft, deri sa të është NATO këtu nuk mund të kitë luft. Se cilë vend duhet të ndërtoj kapacitetet e ti për të përgaditur për luft. Mirë po të mos harojmë për të përgaditur me luft, shtet. Ne mund të na duhen më shumë se 2-3 dekada që ta kanalizojmë krejt fuqinë ekonomike në atë drejtim e ne do duhet të ishim ta kanalizonim këtë në zhvillim ekonomik, të ruanim relacionet me miqtë, të bëjmë përpjekje për antarësim në BE dhe në NATO e që pastaj kur ti je pjesë e NATO-s, NATO obligohet, po them kushtimisht, për ta mbrojtur territorin tonë. Ne duhet të jemi të gatshëm gjithherë, mirë po nuk duhet të mbajmë mend tek lufta, sepse po i mbajtë mend tek lufta, ne nuk mund ta ndërtojmë paqen, ne duhet të bëjmë zhvillim ekonomik e segmente dhe resorte të caktuara, qoftë edhe shërbimi i detyrueshëm, po tjetë shërbimi ose i pjesëshëm, që njerëzit që kanë dëshirë të shkojnë në periudha 2 mujore, 3 mujore, se 6 mujore në ushtri,
mënyrë që ajo të jetë edhe kulturë, të jetë edhe disiplinë, të jetë edhe rritje, të jetë edhe vetë përmbajtje tyre, mirë po në një vend ku kryeministri flet gjithkohën për luftën, aty harrohet që ka investime të huaja direkte. Në rast se këtë nuk e din, atëherë vaj halli për ne që i kemi votuar dhe i kemi zgjedhur, por po e them sa herë ti të përmendësh luftën, investitor serioz dhe potencial nuk i jam syn Kosovës. Oh, i përmendë 2-3 dekada për me urrit fuqia ushtarake e Kosovës. Po për 2-3 dekada dikush mundet me thonë që nuk kena me pos burime njerëzore, pasi që largimi prej Kosovës është shumë i madh, në anën tjetër nataliteti është shumë i vogël. Po mendoj që ka vende për shembull tash vende të caktuara investojnë në këtë drejtim. Që në këtë drejtim Serbia fatkeqësisht është shembull, për arsye se familjet që kanë fëmijë në 3-4 kanë mbështetje financiare shumë të lartë nga shteti, e që do duhej qeveria e Kosovës të ndërmerrte masa që prindve që kanë fëmijë në 3 ose fëmijë në 4 të ketë një pension nonat deri në moshën e pleqërisë, për ato që janë pa punë dhe për ato që janë në punë të kenë një mbështetje konsiderueshme financiare, të arrisin pushimin e lehonisë pa pagesë, me pagesë për arsye se legjislacionin fuqi, kërkesat financiare dhe shumë gjajshme kanë bërë që njerëzit të reduktojnë numrin e fëmijëve apo si pi thojnë tani planifikim familjar. Në shumicën e vendeve të botës ka kso politika, me qënë se një mjetë e kemi dhe zdim për shka të i përdorim, dhe duhet të i përdonim për diçka që e rrit natalitetin për mirëqenjet të pleqve dhe kategorisive sociale, e që ndoshta edhe për zhvillim të profile të reja caktuara qoftë edhe të shkollave profesionale të joshën me bursë, e jo si që ka qenë modeli tani me këtë super punën që ishte një hajgare madhe vetëm për ti shpërdëru. Për të shpërdoru ato mjete, dhe duhet të ishte për shkollat e mesme profesionale që fëmijët që shkojnë ato shkolla të marrin bursë, nuk ka problem, ai le të shkon edhe në Gjermani. Po kur shkon në Gjermani ka më shku mjeshtër, nuk ka më shku, si thot populli, argat, punëtor fizik. Edhe atje do të jetë i dobishëm për veten, do të jetë pastaj i dobishëm për familjen, për arsye se shumica prej tyre në Kosovë zaten edhe në palëshmëri kanë investuar dhe më pastaj shteti i vjel ato toksa ka formë se si i konsolidon ato mjeti. Në rast luftë, se i në tek të luftë, a kështë qenë pjesë marës për sërin luftë, a ishë ngonë ushtori liris? Po, unë mendoj që se cili qytetar e ka obligim të i përgjigjet vendit. E unë para se të jam qytetar dhe para se të jam shqiptar, jam besimtar. Unë mendoj që se cili besimtar. E tani, elhamdulillah, në Kosovë kam jaftu shumë oroj të mos jenë vetëm dukje, po të jenë edhe në përmbajtje. Unë për besimtarin, vdekja më e mirë është vdekja duke luftuar për atdheun e tij, duke luftuar për besimin e tij, duke luftuar për vlerat dhe për moralin e tij. Unë këtë zili ua kam veç shokëve që kanë vdekur për liri dhe kanë qenë besimtar. Pa me dyshje, nëse kisha do të ndrohesha vetëm ta. Ajo është rënja mafisnike që mund ta ketë një njeri, pa dyshim, që në secilin rrethon, unë jam ushtar i këti vendi, me aqë sa di, mund të jetë mënyra me mirë, mos mund të jetë forma e duhur, mirë po unë përpiqem vazhdimisht të jem një ushtar i vogël që për gjithë ditë të hapëroj duke synu me mricakun. Do të thonë nuk e lidh me njerëzit se nuk janë trajtu mirë ushtarët, veteranët e luftës, u fry lista, nuk janë trajtu që duhet. Ajo është, krejt këto janë pjesë e një dështimi që na si popull nuk kemi mri të organizohem si duhet, sa duhet, për arsye se njerëzit që kanë pas përgjegjësi institucionale, siç ka qenë rrugova dhe LDK atëher, nuk i kanë përmbush obligimet e tyre, pastaj ka ndalë një grupim tjetër dhe kanë filluar nga zeroja dhe më pastaj na ka deviju pas luftë një pjesë e formacionit dhe sistemit, po megjithatë, ne secili kemi obligim para dheun dhe të mos harrojmë. Ne si besimtar duhet të kujtojmë ditën kur të ballafaqohem, kur të dalim para Zotit, të themi po, ti na ke dërguar tokë pashtues dhe rregullues. Ne e bëm secilin argat që ti e ke kërkuar prej neve, për arsye se ky është obligimi që prej neve kërkohet. Ne e bëjmë pjesën tonë.
si e bojnë ata pjesën tjetër, ne mund t'i dhëmë këshilla, ne mund t'i kundërshtojmë, ne mund t'i sugjerojmë, mirë po asnjëherë nuk mund t'i ikum ne për gjithësisë, për thonë që është filoni, është fisteku, është trajtu, s'është trajtu, po e marr si batut, se thonë disa unë nuk vin xhami, thas se vjen më ufal, vjen më ufal filoni. Thash po hajde më herë ti në safin e parë, ai mbet në saf të dera, ose nuk mundet me hyn xhami brenda hiç, ju smundet se nëse vini ju krejt që pa ndehni që jeni burrat mirë, unë besë në safin e fundit dhe s'po e përmendem në diku tjetër, ju s'ngeleni brenda. Po. Në vitin 2025 tash është fillim të shkurtit janë zgjedhjet e reja, domethënë nga jo që këni po në teren, bos performancës qeveris, edhe të i ditë kunder kandidatet e Albin Kurtit, a menoni që kami arrit mbi 50% votave për seri levizave dhe ndosje? Jo, mendoj që atë numër të votave nuk do të shema under asë një subjekt politik, a i do tjeti pa reqëm ma për se cilin subjekt politik, levizave dhe ndosje në verzionin më të mirë mund të fitoj 20 deputet, në rast se shuhën me së dy parti në të ardhmen. Edhe nuk më parashysë se do të ketë, në rast se edhe ndodh ashtu, mund të ketë edhe kandidat për deputet pavarur, Lëvizja Vetëvendosje dhe Albin Kurti do të jetë partia fituese, mirë po do të ketë numër të konsiderueshëm më të vogël të deputetëve që e ka pasë, që nuk do të mund ta bëjë qeverinë, po e them të publikisht, pa njërën nga dy partitë më dha, apo nuk do të mund ta bëjë qeverinë fare, për arsye se nuk do t'i mjaftojnë as votat e minoritetit dhe serbe dhe akës për të bo qeverin. Dhe duhet të ketë në koalicion njërën nga dy partitë mdo, ose të bëhen të tjerët bashkë dhe të alon Albinin në opozit. Mendoj që nëse ishe kandidaturat, as njëra nga kandidaturat nuk është premtu se sa duhet, mirë po ajo që e dalën Albin Kurtit nga të tjerët, Albini ka kallëzu që nuk i bëjmë punë numrat asparet. Ne edhe për t'ja dhëmë 80 deputet, zdi shfar dhëtë bëjmë, ta edhe për t'ja dhëmë 60 miliard, jo 3, 4, 6, zdi shfar dhëtë bëjmë ta, për arsy se gjatë tër mandatit s'ka qenë i zoti të realizojë asë një projekt, pës flasim për qirdhët, pës flasim për shkollat, për së cilin premtim që ka dhënë, nuk ka arrit me realizu, për arsy se nuk ka ekip, për arsye se nuk ka dorë të krijojë ekip, sepse në numrin e madh të votuesve dhe të njerëzve që e kanë mbështetë, ka njerëz profesional që mund t'i ndihmonin të kishte një qeverisje të mirë, po zakonisht liderët në Kosovë zgjedhin që të kenë pas vetës njerëz jo profesional dhe servila që t'ja bojnë aminin dhe lideri apo kryeministri duket më i mençuri, s'ka mundësi, s'ka problem, pse ata rrethi mund të jenë hajdot apo mund të jenë marrë e fatkeqësisht. Kjo qeveri është njëna për qeverive që ka abuzu, po thuaj se mas shumë ti me funde, se që janë tenderat një burimor, tenderat që janë dhëndosan dhe mësë flasë për abuzimin për projekte ndryshme. Unëroj që këj popull të mos jap askuj fuqi politike për të abuzu, po të jap fuqi politike të mjaftushme për qeveris edhe për ta kontrolu, e menoj që në rast se qeveria Kurti mërin të fitoj këto numra, do duhet ta qeveris vendin dhe jo ta qeveris dikush tjetër që vendin nuk duhet ta qeverisin partit politike që i humbi zgjedhjet, mirë po ta kurzojnë, mos të mund të bëj lojra dhe mos të vendos njerëz jo profesional në digastere si që ka pas, për arsye se qeveria Kurti ni ka qenë qeveri e mirë dhe ka qenë qeveri që për ato pak ditë ka kallëzu shumë rezultate, e zaten Albini ka kallëzu që vetë s'dit të bëj ekip, as s'dit qeveris, po tjesht ortak me dike tjetër në qeverisje, është më i përmbajtshëm dhe mund tjetë më efikas. Po, Alit, falenderoj që gjithë e ku e irë dhe. Faleminderit për ftesën. Po besoj që kena elaboru, kena qitë ndritë diçka, të po s'prasysh edhe luftën, po edhe kohën e poqës tash. Po besoj që ne e kemi veç një bërqë, mi shërby këti vendit, edhe po e them këtu për letë mbetet si lutje, në së cilën parti politike ata që kanë për të votu, letë i zgjedhin bre njerëzit matë mirë, më shkojnë parti tjetërish, mrena partis tyre, letë i zgjedhin njerëzit ma punëtuar, njerëzit ma të ndershëm, njerëzit ma të arsimum, njerëzit ma besimtar, njerëzit ma prosperus, njerëzit ma bashkëpunus, së në së cilën parti ka til, e të mos i zgjedhin njerëzit cilë i kanë bon 100 zeza, cilë
kanë të kalume të keqe, të cilët nuk kanë që kam i ofru vendit, përveç retorik zboshe edhe për të bosh shkas që njeri ose njeri me ikë prej Kosovë. Faleminderit shumë, Ali. Respekt Ardit, faleminderit. Shikos të nderuar, ishim këtu me Esh Luftetorin, i cili njihet edhe për analizat e tij politike e reagimet e tij në të mirë të shoqërisë, Ali Sejfajn, ku biseduan për kohën e luftës dhe kohën e poqes. Deri në emisionin tjetër, mirëmbëjtje.